Pak vite më parë, këto mjedise ishin të mbushura me banka e nxënës, ndërsa sot, si shihet nga pamjet, vendin e tyre e kanë zënë beturinat e hedhura nga banorët e lagjes Dunavat në Gjirokastër. Kjo godinë e kthyer në vend grumullimin e mbetjeve ka qenë shkolla fillore Bajo Topulli, një nga shkollat më të njohura të zonës. Ish nxënës të saj tashmë banorë të vjetër të qytetit tregojnë për reduktimin e nxënësve në shkollë dhe vit pas viti degradimin e saj. Sa herë që shkoj, më vjen keq që shkoj plak. Më vjen keq, këto, e kam vlerësuar. Shkollë shumë e vjetër dhe me shumë tradita të mëdha. Higjen depozita e plerave që shkruan në shkollë. Na qelvin e silaje. Ja këtë kërkojmë, hiç tjetër, çfarë kërkojmë? E lënë jashtë funksionit shkolla fillore është kthyer tashmë në një rrezik për fëmijët e lagjes, pasi të rrasat e çatis së mbetur po bien dita ditës. I shkolla Bajo Topulli mban emrin e Rilindasit të njohur gjirokastrit dhe është pronë bashkisë.